transition în sinagogă și un buj, și un moment în care bagnește în amintit, nu ne dărșe. Normalisht që janë e shërëndësishme, fakti që lëshim shvi kundër ekipit kampion, i ne të më shumë rëndësi në është të kësa javet. Gjëhet e përmendimin tem është një leshje e zakonçme, e rralës, të cilin ekipit është mundu me mundësit që kena në dispozicion të shma dhjen shqetsimi që kena, për të danë më të mirë në maksimumin dhe shpresoj shumë dhe besoj të djemë të cilët të zbresin fushën e lojës nesë që do të bajnë më të mirë në tyne. Realisht kjo është shqetësimi i kryesor i joni si staf teknik, pasi janë një numër i shumë sportistëve të cilët fatkesisht nuk janë në dispozicion nesër. Një pjesë e tyre e mirë për arsye dëmtimesh, kurse tashmë dihen edhe tre diskualifikimet e fundit në ndeshjen me Korabin, tre lojtarë shumë të rëndësishëm për ekipin tonë dhe në pika kyçe. Gjithsesi, jemi mundur me kontingentin që kemi tashmë në dispozicion të normalisht të mundona të mlojmë në pozicione që edhe kena shqetësime serioze, por e rëndësishme është edhe herë që djemë të cilët zbresin fushën e lojës nesër të japin shpirtin, karakterin, të tregojnë karakterin të cilët kanë tregu sistematikisht, sidomos këtë vit të ri, kur kam fjalë që ndeshin e parë me Kuksin, dhe deri në këto momente që po flasë para jush, jam jashtëzakonisht i kënaqur për dëshirën, për karakterin që kanë tregu këto djemë në fushën e lojës. Komendet të fundit për rrasë të sërgjimeve për lëshim të po bashkëpunim me skuadrën e dhe sa kam dhe në efekte e duhur të skuadra? Unë shkurtimisht du t'i bi kësaj historiet, normalisht në demokracinë ton të turë bëllë 27 vjeqare, me një tranzicion të pofëm, është e drejt e gjithë të cilit për të komentu, për të menu dhe për të shprej. Sikur se është e drejt e dhe jemë asit trajnjeri klubi Vlaznia, jo të mëroj me fjalë, po të mëroj me vepra, djerësin dhe mundin e punin e këtyne djembe, dhe e kam thonë dhe djenë një intervjis dhe po e thamë publikisht pra njësh për gjithë televizorit lokal, por edhe marë shqiptar, që Vlaznia është një ekip i cili gjithë gjithë që ka rritë dhe mësot ka rritë me djerës, me mund dhe me sakrifis. Këtë e thamë me një përgjithsi te për të plotë. Nëse ka kush në gjithë tjetër për shtu, do të kishtë e bo shumë mirë të drejtohet me fakte, dhe me vjen njësë zëgunisht kesh, kur vjen edhe prej shkodranve të ashtuitën tifoza, apo ku di unë se kuj logarijet i përkasin, të hedhin balt një ekipin i cili ka sakrifiku maksimalisht dhe këto piqi që i kanë derim sot 27 pik, të djemi kanë me shumë sakrifica mund dhe me djerës. Për këtë jam njësë zëgunisht krenar, për këtë në jem shumë i knaqër nëse mund thamë, dhe realisht, për mendimin tim, madje Vllaznia ka merituar shumë madje për pikë. Gjithsesi, nuk kanë kanë pjesë e jona. Pjesa e jona është të përgatiten në fushën e lojës dhe këtë gjë jam i bindur që ata djem që kanë për të zbritur nesër do ta bëjnë më së miri. Ti punon me skuadrën që të ndërsa më lart ti Unionit? Besoj që jena mundu, kam fol, kam komunikuar edhe me djem, jo më lart se do djem për rreth vitesh, por sikurse besoj se nuk është edhe një rast i parë i novën. Kjo është historikisht sistematike. Në futbolin shqiptar, e sidomos në Shkodër, ku ka fjalë në për tavolina, madje qytetërisht para se të vishën këtë konferencë shtypit, më informohem se si mos tavolina me Shkodër, si edhe ndeshja me Flamurtarin, pas ka kanë ndeshje e bame, e kryme. Unë nuk arrij se kush janë ta persona, si e mendojnë këtë situatë, këtë gjë, një kursi, jo vetëm na, po gjithë pranishmit, edhe në stadium, por edhe kush e ka pa ndeshjen live në televizor, besoj se kanë ndaj me zemën dorë, gati para një infraktit, nëse mund të them kështu, kryqi. Kështu janë tavolinat, kështu janë gatuar njerëzit, çdo ndeshje që fitoret blehet, çdo ndeshje që hupet shitet, por i garantoj edhe herë Armand Ducumu, kudo që ka punu, pas më tepër përgjegjësia e Vllaznia shumë më e madhe se gjithkund ku kam qenë, nuk ka shanse për t'i thënë një herë vetëm me ekipit apo një sportisti që duhet të ketë një rezultat tjetër përveç se fitores fushën e lojës. Këtë gjë do kërkoj edhe nesër, ndoshta më shumë se as edhe herë tjetër, duke pasur parasysh thash edhe problematika që kanë nesër fushën e lojës. Do të mundona të bëjmë më të mirë. Mëndaj, rezultati është i dërgjohë, nuk është i letë, jam edhe veti vetëdijshëm për këtë situatë të nesënë, pasi kemi një ekip shumë fort, shumë të rritëm për të arrimarë edhe herë kërën e tabelë, si kurse edhe vështirësi tona tashmo janë evidente, me gjithate, kjo nuk do të thotë që dohim fushë e lojës të thjeshtë apo të kalu rallën, apo për të menu në një rezultat që adet të kalojmë. Absolutisht jo, hinë fushë e lojës me cilin do djemë që janë për të fitu në ishë. Nuk do t'jeni në pankit, si cilë është gjëmë e juaj, që të sërën?
Gjendja më shnetësor po më shihni që po qeshin, ndoshta mua tepër se senati më kritikoi, po është hera parë që shoh prej kohësh si qesh. Por normalisht jam krejtësisht mirë. Do të jem në bankinë nesër si çdo ndeshje, s'ka mua as dhe ndeshje, nuk do të mungoj, do të thotë nuk e di se çfarë janë ta aludime, le të vazhdojnë ta aludojnë, le të vazhdojnë flasin. Më vjen keq që sulmohet vllaznia për gjithkohë tashmë, por sulmohet edhe prej tujve, kjo nuk është absolutisht korrekte dhe e drejtë. Megjithatë, thash edhe më përpara, është e drejtë e gjithë cili për ta bërë diçka të tillë. Sikur është e drejtë edhe jona për të mbrojtur ekipin dhe për të punuar sistematikisht me shumë seriozitet për të marrë më të mirën sa i vllazni dhe për të dalë façebardh në fund sezonit. Për sa një parazim ose një fitore ka Skënderbeu, kishte përgjigje më e mirë ndaj çështjeve ditën. Patjetër që do të ishte një përgjigje shumë e mirë. Tashmë përpara ekipi jon tashmë ka një përgjegjësi dhe një mentalitet të cilën çdo ndeshje i futen për ta fituar ndeshjen. Dhe nuk ka pas asnjë një moment të vetëm, një ndeshje të vetëm ku i kemi thënë sportistave që i edhe me barazimina të knaqen. Pra do të thotë vllaznia kudo që lun futet për ta fituar një ndeshje. Gjithsesi, thash edhe përpara, kjo është pjesë tjetër më ndaj rezultati i lojës. Rëndësishmë është që këta djem do t'i kërkojë dhe jam i mbillën që kushdo që jep fush lojës do bëjnë më të mirën e vetë mujtën. Kjo për mua ka më shumë interes se asgjë tjetër. Por ti tregu gjithve se him fush lojës me karakterin e duhur, me zemrën e duhur për të respektuar fanelen, për të respektuar vllaznin dhe për të bëjë diçka pozitive pse jo edhe për të realizuar edhe një rezultat pozitiv. Gjithçka është e shumë në futboll.